Edhe... Gramozru që ka zhvilluar takime me krerët më të lartë të shtetit të Kosovës në vizitën e tij të parë si kreu i kuvendit. Në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun e tij kosovar, Ruçi bëri të ditur se dy parlamentet janë dakordsuar për krijimin e një komiteti që ka për qëllim zgjidhjen e problemeve legjislative mes dy vendeve, si dhe inkurajon politikën në Prishtinë që të zgjidh sa më parë çështjen e demarkacionit. Dakordsuam tërësisht që për sa i përket anës parlamentare, të dy parlamentet të krijojnë një komitet. Ashtu si kur se kemi një komitet në Shqipëri me bashkimin e Europian, ka një debat politik me disë forcave politike, i kurajojmë ato që të shikojmë tej interesave thjesht partijake. Mos flasë për qështjen e njohjes diplomave, cilat asë nuk duhet jem temë me zvendet tona, do të ketë njohje automatike edhe në vendet tona. I shoqëruar nga krerët e grupeve parlamentare, Ruçi zhvilloi një takim edhe me presidentin e Republikës Hashim Thaçi, i cili e vlerësoi kreun e kuvendit me dekoratën Urdhri i Lirisë. Urdhri i Lirisë, zoti Gramoz Ruçi, për kontributin edhe për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kjo është dekorata e parë që unë marr dhe është e veçantë se merret nga presidenti i Kosovës. Gjatë takimit me kreun e qeverisë Ramush Haradinaj, Ruçi foli edhe për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, por tha se ky proces pritet të bëhet realitet së shpejti. Kosova lidhur me liberalizimin e vizave i ka plotësuar të gjitha ato rekomandime që ka bërë Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave.